Ulja e ndjeshme e indeksit të çmimeve ka ardhur si pasojë e uljes së theksuar të konsumit familjar dhe ritmeve tepër të ulta të kredive nga sistemi bankar. Kështu e argumenton nivelin prej 1.6% të inflacionit gjatë muajit janar, eksperti e ekonomisë Elvin Meka. Sipas tij, këto dy faktorë janë gjenerues për nivelin e inflacionit. Normalisht nuk duhet parë si një lajm tërësisht i keq ose tërësisht i mirë. Faktikisht tregon për një rënje të shkallës së konsumit, pra që në një farë mënyrë ndihmon ose kontribon drejt për drejt në rritjen e vlerës inflacionit. Gjithashtu një situatë të tillë mund të ketë ardhur edhe nga rritja me ritme të ulta e nivelit huas brenda sistemit bankar. Për ekspertin e ekonomisë Elvin Meka, banka qendrore duhet të marrë masat me uljen e normës bazë të interesit, në mënyrë që ekonomisë t'i jepet stimul. Sigurisht që ky lloj informacioni ndoshta mund të bëjë pashmangshme një rikonsiderim të uljes normës bazë të interesit nga ana e Bankës Shqipërisë, mbetë për të parë, por që sinjali bazë mbi cilin do të niset Banka e Shqipërisë është pikërisht ky lloj niveli që për më tepër është nën vlerën e synuar të Bankës së Shqipërisë. Një ditë më parë Instituti i Statistikave publikoi të dhënat e inflacionit për muajin janar, të cilat flasin për ulje të ndjeshme të çmimesh për artikujt e shportës. Po ashtu sikur se shpjegojnë edhe ekspertët, ulja e papritur e inflacionit ka ardhur për shkak të uljes së konsumit nga ana e familjeve shqiptare. Kursimi i shtuar i konsumit gjatë muajve të fundit ka ulur ndjeshëm kërkesën për blerje, çka i detyron tregtarët të ulin çmimet e produkteve ushqimore.